A do të kemi vap ekstreme këtë verë, flasin ekspertët. Nëse parashikimet e ekspertëve do të bëhen realitet, europianët do të vuajnë këtë verë nga temperatura të nxehta të vazhdueshme. Andrea Becker, meteorolog pranë shërbimit meteorologjik në Gjermani, thotë se nuk asnjë tregues se ndotja globale është ngadalësuar apo paksuar. Andreas Mark, specialist pranë zyrës për klimën në qendrën Helmholtz në përkërkime mjekësore në Leipzig, thotë se në tre vitet e fundit ka patur një deficit jashtëzakonshëm të lartë rreshjesh në mjaft vende, në Gjermaninë Veriore, në pjesë të mëdha të Polonisë, të Ukrainës, Bielorusisë, të Rusisë, të Rumanisë, mungesës së rreshjeve shtohet dhe ana tjetër fakti që edhe temperaturat e larta kanë rritur nivele të pazakonta. Periudhat me ditë të nxehta mbi 30 gradë janë më të gjata dhe në dimër nuk ka patur shumë rreshje bore. Meteorologët nuk kanë dëshirë të përgjigjen pyetjes se si do të jetë vera, sepse edhe parashikimet për një ose dy javë tashmë konsiderohen të pasigurta. Becker dhe Max thotë se moti në Europë është më pak i parashikueshëm për shkak të maleve, deteve dhe Adriatikut, ndryshe për shembull nga Australia, e cila është rrethuar nga ujëra nga të gjitha anët. Por të dy ekspertët mendojnë se edhe kjo verë do të jetë më ngrohtë se zakonisht. Max thotë se kozgjatja e periudhave me ditë të nxehta mbi 30 gradë Celsius pritet të ketë pasoja shumë të gjera si për shëndetësinë, por edhe për bujqësinë. Kufizimet për të dalë nga shtëpia do të jenë të rënda, sidomos për të moshuarit, grupi kryesor i rrezikuar nga COVID-19, të cilët vuajnë nga nxehtësia dhe në kushte normale moti. Temperaturat e larta vështirësojnë pashtu dhe mbajtjen e maskave, dhe mbi të gjitha zjarret e pyjeve mund të shkaktohen nga thatësira, mund të çojnë në emetime të forta tymi. Kjo do të ishte një ngarkesë tjetër për mushkëritë e njerëzve të infektuar me koronë. Gjithsesi, për shkak të klimës dhe afërsisë me oqeanin Atlantik, Andreas Becker i përjashton për Europën zjarret apokaliptike si ato të Australisë.